nuk jetohe nga dashuria, por nuk jetohe as pa dashuri. Shpirti lëndohe nga vetmia, zemra shtekton, kërkon shoqëri. Fjale dashurie nga poete lashtë, të tjerve unë nuk ndoj çdo në, veç asaj që deshta kur është dashtë. Asni fjalë nuk gjeta si perina, me shkon jeta, ditën flej e natën ri. Mrapsht kumba dhe u treta, nuk mundem të jetoj pa dashuri. Krejt mrapsht, mrapsht me shkon jeta, e dalë shi. Mrapsht kumba dhe u treta, nuk mundem të jetoj pa dashuri. As pa dashuri, shpirti lëndohe nga vetmia, zemra shtekton, kërkon shoqëri. Fjale dashurie nga poete lashtë, të tjerve unë nuk ndoj çdo në, veç asaj që deshta kur është dashtë. Asni fjalë nuk gjeta si perina, krejt mrapsht, mrapsht po me shkon jeta, ditën flej e natën ri. Mrapsht kumba dhe u treta, nuk mundem të jetoj pa dashuri. Krej mrapsht, mrapsht po me shkon jeta, fshehem nga djeli e dalë shi. A dhe ti peja kërës sonë ta? Jo, në veqë shtu. A ti veqë shtu? Po në krejt unë mi pona em. A? Me OKR, me OK, me PDK, me krejt, me krejt e me krejt. A me krejt të të me mojta? E gjithanshme, e gjithanshme. Po, a di që është kur je i popullit me krejt? A, ti të janë më të gjithë, a? Po, po, po. A mujta u ljova, si ka ljova, që është ka ljove këtë java?
pasha zotin ka pas lëvizje. A ke pas sa premtimet na i kanë bon, në bofshin vetë gjysa na. Ja, ja, na fejnë rajtni. Edhe? Po, te une ka pas lëvizje, lem. E që lëvizje? Po, pe di shë qatë në qepo. A për të nalta, për të poshta, a kështu, horizontalisht? Shta, ti e din, te une veç kështu ka. A rafsh? Ta shkel për tuk. E, mirë. Shë qatë në qepo për mbrojtje në burav. Te di ti. Po, ti maskilisti, e di atë, në regu. Krejt po mdo këtë që kom e ndru, kom ja ndru emdin. Ja kom e bo shëqota për mbrojtjën e barazis gjinore, ja kom e bo shëqota për mbrojtjën e budolve, hajvonave, qëtën veseneve. Ja, ma që... që në fillim të misionit kam thënë që është mirë të jemi pozitiv. Po e thua? A ta përndezim vetën veç pozitivisht. Nga brena em. Beso se, mendime tona jemi na. Që wow. është me mendime pozitive? Krejt dita kam e shku pozitive. Si të që është? Me mendime negative, ah, non, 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 ah, këtu, që ashtu shëndetë? Po mu që ajo, ja ma, non, na em. Cila që kjo dyta e para? Ja, ja, që kjo pozitivitet, që kjo zanimi. E, mirë, thashe shola, se nisti me të shome, se të shome tua, ja, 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 ti isha të ranue, une. Mirë shumë. Ngu, ta shune që kom shëqotën që një mila. Po. E, marë me qili, milën, kur, këqyri, letra, gati sa më kishë bloku. Ani, mirë, bol, konvergojnë mendimet. Pa, pa. Qërë është farë mendime, letra e parë, jam Shaboni nga Elbasoni, jam i fërtë si Leoni, wow. Hëroskop Virgjeresha, jam Beqoni nuse Desha, Opa. Jam punëtër dhe i zgjuar, për kam ngeli vetmuar, dua nuse simpatike, mës jetë fare në vrike, se pastaj fillon sheri, ajo tëmi e unë gjeri, Na dëgjën grote huja se Shaboni në rof gruja. Letra tjetër. Ja, kjo dhe ma interesant. Që? Jam i fërt këgja bur, bëj lakrër e pjek në fur, ka mësuar e bëj vet edhe burekun me dy pir, kur mërzitem gjithmon e marr hekurin hekuros. Quhet loj nga beloja që mëst më shoj grueja. Mua s'mu pëlqenj sheret, lojtësor qëropet kanatjiret, rallë ndo njëherë në drek, loj edhe ndo një pol brek. Unë jam tridh me ëllën në bol, të në dy bekun e nëzirë dhol, ha dru por jam i dëruar, soher del dhali i thartuar. As njëherë se prish mu habetin, dhe zdo më nxez e shkun tapetin, inde i rëbat varun tel, jam putër nuk jam demel. Muzikë për shkëri kanë? Jo, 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 që si poezi ty letra tjetër. Kjo femën. A, kjo femën, që ashtu se thash kejtë moshku i vej paske. Jo, jo, kjo femën, ma ka shkujtë, mas i jeti, grua dhe një shumë bura, tha gjoma një. Ama, dy pika, dua një burë që të më mbërthej, të më shtrëngëj, të më shtri në shtratë, dhe duke më shikuar drejt në sy të më thëtë, Po shëtë ti se e në t'i laj unë. Shparë! Gëti! Qëqa, në jetë nuk do t'jemi veçkoreshtarë, do t'jemi aktiv, kjo me aktive qenë ka. Po mëre pone nuk e kom qela të shoqotu në zemërëve të muarë. Ka shoqotën tjetër? Po dhe? E, po dhe po. Tu i lezua të kopi telefonin. Gani policin, do s'tin të. A ganin, mirë, së thash mos t'i shyhretën t'ashtin. Ja, ja, Allah gani. Kur je i lirë, vlov jam, tha njësër të asion, pun të e kom ditë pëshim. Tha shu bu njësëra kena mledhje, e të shkuj. Mledhje urgjente njësër nëra dë, send kërejt dhe. Kërejt, s'ka të. E të botë njësër men, e të thiri ganin, tash gani, para se me shku në mledhje, hajde të pina kafe njëherë, po than ven e dolem na të. Kur tu afruaj, po ma shëmu qërën, se mje, e kom dëst. Po të tha, oj, hyrë që është jeje mire, u mëne keme kesh, merë me menë, tha, dje, tha, meni shëk që aty të punu, ta veç kërë e kanë thirë zjarë fiksa, ti than, ek në shpese të djek gruja, të dëgj gruja. Unë e pekëqyri, tha, ku, a di shka tha hyrë, tha, shka tha, tha, e kom dit, ta që një dit ka me marë dreqë, tha, veç e dënd të pjek, ta se kom dit të. Shka tha, Keshëm, me homer pëve që të pjek. Të pjek të Keshëm që atë, ojle, malahile, qysheja, ne. Valojnë, tha, mirë, më tha, veç, tha, po më zëzot, tha, diçka gruja. Ta shë qa u bo me grunë tina, se e ka grunë shëmë të mirë. Ta shë, ha, qysh,
Ta shkova, tha një ditë pe i pune në shpe, ta kish gatu, tha gruja, kish bë spanaq për drek. Ta shani dhe. Ta shkova të nismin, kish bë lakna. Ta shani dhe. Shkova ditën e tretë, ta kish bë salat. Ta shani dhe shumir. Ta ja bëna zemër nisër, më zgatu i heq. Se kur këthena pe i pune, tha ha jashtë që aty në park, ta dalj me kullur. Bari. Se kish nalë, ja, ja, po. Ta shlije, ta shajde që se erdhë vakti me shku. U që umë shku ma të të shëqata, kur hi mërana qa me po, që, krejt ishi na. Tash, a i kinë shëqat veç burave? Po veç burave, dhe unë e përmbrojt e të burave e kom pas. Interesant, rast e rallë. Ja, se ki di... Ani në këto kohë, kur po anë kohë një në gjitha onë, se nuk ju keni barazue, nuk... Jo, mërë unë e qysh atëherë, kur i rrëshin burat, ja u kom qelë që të shëqatën e. A po, e? Hi mërana, qështë të qështë dhe tash. Qa janë tash të letra, tash që mi keni që? Kura i njuni, hirë tha, kena musafir, dhe me këmës fala, dhe në që në orda tina një po. Ndërshu. Thash, po na këtu e na thash, për me mbrojt njën i tjetërin. Thash e jo, kuraj, mune tha, veç ko morë, tha, me këqyrë, tha, se me grute, me tha, fantazi i kom punë. Shëqër, tha, që peni një herë, dikën, tha, që i ka fantazi punë. Po, valaj, mbile, sëdë, më tha, za, mëra ma telefonin, tha, veç ta këqyri një herë. Ja, dhash telefonin, tha, e mure, këqyri, tha, veç, e lanë ta volin. Tu që tha janisi, tha pi paketën të ishat. Zerë tha po shkojnë anë deti, tha po s'pëm kalëzën. Po s'pëm kalëzën. Po, a i kjetëri. Unë e tha, një sen, tha nuk po mëj me kuptu, shok të qatina. Ta shka s'po më nështë ashtë ti këtu me kuptu. Ta qështë ati femën, tha e po bën, tha për me në mbroj ta neve burave. Kujden tha ti, tha këtu pun, tha ma mirë se na burat. Tash, ja, tash, si dija, tash, qa po do, tash, ti me thonë, tash, të, që unë jënë budal, tash, që pionim aja. Jo, jo, tha, pa, ta ples, tash, që unë konë, tha, budal, që kanë thonë, gratë, tha, flëk të gata, me të shkurta. Tash, qka? Po, tash, se qërë, tha, jo, gratë, e kenit përsosur, tha, mi përmbajta problemet e juja, tha, se, ashtu kështu, tha, budalakin e kenit leme, tha, pej natyrës, tha, jeni budalica. E këqyra, me këve që këqyra. Bravo, tash. Bravo për pajtona me ty plëtsisht, me dhe në ki. Që thash për shambull në najote, kërë konë shtatë zone, ka mujtë në qysh në fillim me abortu. Pa e budal, thash të ka mojtë edhe të ka bëti. Në vaj që të dalisht. Kuj, qyra, qyra. Tu dasht halo me thonë, visht mu ka kujtu, a i dësë jam të lëstoji. Ka pas thonë, kër heshtja i ka hijet menqurve. Aja, këma ma shumë ju ka hije budalenjve. Ja.